граница обозначена. Лена, ужин. Ужин, скажи. Ужин. Ужин. Zotri jashma pas të qëri Arjoli. Ty për rastin tuaj, falenderojmë jashma se se na erdhi në ndim. Edhe nuk priti asë nuk uroj. Gjithë pjesa tjetër janë vullnetar, që kanë ardhur dhe kanë kontribuar. Kontributi është simbolik, por që shpresojmë që t'ju ndihmoj, t'ju vijë në ndim. Shumë faleminderit. Asgjë. Vetë, si keni qenë me shëndet? Si që shka një gjëndje në të mënyrë, e fëmija me ujë tërë ditër, që të bëj? Sa muajsh është fëmija? Të muajsh. Kjo është djali i fundit që keni? Keni po. Dhe katër fëmijë të tjerë? Më bërë mamaja. Po. Tani i keni të mamaja fëmija po. Për momentin? Po fëmija si është vetë me shëndet tani? Mirësht? Mirësht. Ka kus më ndimon për fëmijën. Vetëm me borxhe. Pa që mësë fëmija, mund të ashkoni vetëm me ujë. Qa mund të bëj une? Në dy muaj është fëmija. Nuk kam asë një loj ndime. Kam vajtë në gjithdo vënd të më ndimoj, nuk kam ndimuar asë një ri. Tu, i zoti do më ndjeki, ku do mbytem, ku do vete. Ska më ku vete. Në këtë gjendje që jetoj unë këtu me një foshnjë nuk e di. Nëse më mirë do bëhet, ne do përpiqemi. Pa. Do përpiqemi që të vijë ndim. Kjo është ndim më parë që u mundon, u munduam të realizojmë, por që do përpiqemi që të kemi edhe ndim të tjera në të ardhmen. Që si ju kërkoj që mos ta humbisni shpresën, se do mund të jetë një do rritet mirë. Është drita ujë? Ujë nuk kam. Jo, mbusan deri në rrugë. Nuk kam, vetëm drita si që shkoni, se jetoja për jasa dhe gjitha si që gjitha kështu u foda. Kur erdi zoti, më i erdi kesh për djalin dhe më tha mua jetosa. Kishin javë, pasaj më tha mua se vete një vit e gjysëm në këto shpi, më tha mua i renasa dhe dalë se do jetoj vetë. Ku do shkoj me fëmijë të vogël? Me një asistencë. 35.000 lek që a mund të bëj? Me gjitha punë. Po janë zinë në ndole. Felizim grupi. Kësho, Elena për shdoj që... Së të ndërë bukë a dhja. Po kua i kjo një në e zi. Punë të besë fjallin, e? Ska për shumë vërë fjallin, për shumë vërë fjallin. Po bashkë kërdin, se ke? Ja. Ja me ndalë i gjërisht, me vendim gjyshi. Në fakt, morëm lajmin nga ju, dhe për këtë ju falenderoj. Morëm lajmin që kishte një familje që jetonte në vështirësi të madhe. Na thanë që zonja kishte 5.000 dhe ishte divorcuar. Dhe për këtë arsye, morëm shkas. Dhe verifikuam rastin. Në momentin që e verifikuam rastin, pam që gjendja ishte me vërtet kritike, siç dhe ju e shikoni vetë. Dhe u përpoqëm të vinim në ndihmë zonjës me sa pa të mundësi. Falenderojmë jashtëmase pasticeria Arjolin që na u gjend në këtë moment dhe në këtë ndihmë. Kjo ndoshta është një ndihmë e vogël, por që ne do përpiqemi që të jetë e vazhdueshme. Që zonja ta marrë ndihmën në vazhdimsi. Gjithashtu edhe për fëmijën e vogël do përpiqemi të japim sa mbështetje të kemi mundësi.